kryen marrëdhënie me një plak në Sauk. Babai dhurnon vajzën e qytet studenti, po të mbaj me buk. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Një sherr ndërmjet një babai të moshuar dhe vajzës së tij ka ndodhur pak ditë më parë në Tiranë, në zonën e njohur si qytet studenti. Edhe pse ngjarja nuk ka pasur mbulim në media, redaksia jone ka parë këtë ngjarje që ka shkuar virale në rrjetet sociale. Video është amatore, por paraqet një problematik të madhe të shoqërisë shqiptare. Një babai i cili punon për orë të tëra për t'i siguruar ushqim familjes, por vajza nuk mjaftohet dhe kushtet nuk plotësohen, duke detyruar atë që të prostituoj veten. Siç dëgohet dhe në video, babai thot vajzës se është i zhgënjur me tone shumëfyese, po të ushqej me bukë. Ti ikën dhe kryen marrëdhënie seksuale me një plak atje në Sauk. Më shkatërove jetën. Nervozizmi duke qartë në të folurin e babait, por çështja qëndron këtu. Kaq poshtë kemi rënë sa vajzat tona të detyrohen të bëjnë sjellje të pahishme e mbase dhe të padëshiruara, sa për të siguruar jetesën